Nuk e di pse Alianca nuk e ka tentuar referendumin dhe më herët. Budina. Ne Pano rrofsh pano. Zyshe mund ulem? Zyshe ulu. Ne vetë do një peticion vjet para se të ishte puna që ta çonin në presidencë dhe unë. Po më shkruaj në fakt që keni padur një peticion i cili u taks për të bërë referendum. Jo, nuk u taks për të bërë referendum, ishte thjesht për të siguruar numra sa veta më shtesnin kauzën e teatrit dhe ishin rreth 5700 në internet dhe 780 ishin firma që nuk donin që të shëmbej teatri dhe të restauroj. Kjo ishte ideja. 780 firma ishin. Po mund të them diçka ne që në përën e shkallojmë? E dim ne që kryeministri sot në shpalli luft? Se? Sepse do rëzoj teatrin dhe ne zdo ikim, do luftojmë. Do luftojmë. Ka ko? Jo, jo, s'ka ko fare. Tenderi, si shpëton teatri, të vinë të tërë që flasin, të vinë të teatri, shpëton teatri. Ti jeni figurat atje. Madje, madje. Vetë luftojmë, s'ka tjetër. Nuk ka asnjë mundësi tjetër. Ne nuk po kërkojmë luftë. Ka dhe jo, kryetari bashkisë. Ai tha është luftë. Ne dërguam policinë thjesht për të bërë jo, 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 po të them kontrollin e ambienteve të mbrojtshme dhe për të marrë materiale, por ne kemi folur për shëmbje tha. Nuk po flas për atë unë, se ata na goditën. Eksakt. Ata mund t'iknin. Pse na goditën ata? Ç'kishin ata? Ç'i bëm ne? Na goditët ju. Jo më ata. Jo më ne sprekëm asgjë. Ne mbajtëm derën, ata na kapën.